4 ditë më parë ata denoncuan në organin e akuzës në Durrës ndërtimin e një pallati ngjitur me pallatin e tyre të dëmtuar nga tërmeti i 26 nëndorit dhe që presin të rregullohet. Por ndërsa sipas tyre askush nuk e ka marrë parasysh denoncimin, për këtë ata janë mbledhur në shenjë proteste përpara godinës. Bëhet fjalë për banorët e godinës 8 Kaçe në zonën e plazhit. Pallati sipas banorëve është klasifikuar me dëme DS3, por ndërsa ata prisnin nisjen e punimeve, ngjitur me pallatin ka nisur të ndërtohet një objekt i ri që disponon një leje ndërtimi që në mars të vitit 2019. Banorët kërkojnë urgjentisht pezullimin e punimeve sepse pallati i tyre ende i parikonstruktuar rrezikon shembjen sipas tyre. Problemi që ndron që ne si banorë të pallatit kërkojmë urgjentisht ndalimin e punimeve. Siç e shikoni edhe vet, gropa shap 2 metra larg themeleve të pallatit ton dhe rrezikohet shemi i pallatit ton. Atëherë, që zotria do ta bëj pallatin nuk e vim në diskutim, sepse duke filluar që nga bashkia, nga prokuroria, nga IKMT-ja, nga gjykatat, këtu janë gjithë korruptuar. Këtu jemi ankuar të gjitha institucionet, edhe përgjigjja e institucioneve është që nuk kemi që bëjmë nëse zotria ka mu një leje. Kush e ka dhonë këte leje këtu? E dha rimi i urbanistikës që ka mu 70 mjerë për këte leje? Apo vën gjush dako që erdi këtu dhe ngriti supet, tha, nuk lejohet një ndërtim këtu, tha. Dhe lejoj ndërtimin, vën gjush dako, 2 vjetë mas tërmetit, kjo ndërtim vëzhdoj u bo. Dhe më dhënë, kush do nga përgjigjet ne për këte ndërtim? Ne jemi 2 vjetë jashtë shpijave tona, jemi 2 vjetë që flim rrugve, dhe sot 2 vjetë më mrapa vjen zotëria këtu dhe thotë unë do bëjnë ndërtimin si jam me lejet tregut. Ne sot kemi dalë këtu për të informu të gjithë kush mundet në animoj në këtë proces. Nuk në animoj as kërë prokuroria, as shefi komisariatit, as i Durrësit, as i plazhit, na përcollën. Kërë prokuroria në tha, ka mundosin këtu dhe, shkoni ke shefi komisariatit, shumë atje që pun ka mund me këte dhe unë vipoj 2 fotografi dhe maj denonci me shkrim dore nga ju dhe ka gjithë dhe tyra ime. Prokuroria ka grupe eksperte shkërë të punë. Të vinë eksperte të amasin më rëzotin, këte përpresim. Të vinë më të amasin, sa metra janë? Tu 500 metra në gjithësi, tokë. Bënë ka 310 metra në ndërtim. Njit me palatin tonë. 9 metra është gjansia këtu, e ka fillu për gërmon prapë nga e parë. Që presim? Ne do të nejmi qatë, do himë grevurie. Kërkojmë urgjentisht nga bashkia, që të nësia dhe ekspertët, ato që ka dhonë lehet, ato ustalarë që kanë bërë punë, vinë të amasin dhe erat e lehen që kanë dhonë. Se më duku se kanë matë gabim këto matit, se i kanë quë, po i që themelet e palatit tjetër njit me palatin tonë. Palatit jonë është duke ronë, të du me vazhdu punimet sigur s'ka nolla si gjo. Të shi si i bje kjo mapet, këto kapim me, do të marim ekspert nga anë ajon private që të bëj matit që e ka largë e ka afer punimit palatit tjetër. Se kjo mapet është del palilë, shkojmë nga gjithë institucionet të gjithë pasoj nga njëni tjetëri. Në një kohë që duhet vi një njëri mërë, bashkia është e para, heqim pjesën tjetër. Bashkia është e para, se këto kena shku 20 herë, kena bo kërkesa, pa fund. Duhet vi Tamasin, duhet vi një ekspert Tamasin, bëjt diçka.